Kryeministri Edi Rama ka mbajtur fjalën e tij në ceremoninë e firmosjes së marrëveshjes mes Kajos dhe Fincantieri për prodhim anijesh në kantierin e Pashalimanit. Rama u shpreh se kjo marrëveshje tregon vullnetin e qeverisë italiane për forcimin e partneritetit mes dy vendeve. Kreu i qeverisë u shpreh se në kantierin e Pashalimanit do të nisë prodhimi i anijeve, ku dy të para do të jenë për forcat e armatosura të Shqipërisë dhe më pas do të prodhohen për vendet aleate. Siç thash, sigurisht do të jemi të parë që do të përfitojmë nga produktet e shoqërisë. Në mënyrë konkrete nga dy anijet e para që do të ndërtohen për forcat tona të armatosura dhe që do të çojnë në shtat numrin total të flotës tonë, e cila në termat e përcaktuar nga statusion madhor, po sigurisht dhe me NATO është një numër optimal për sa i përket peshës dhe përgjegjësisë të Shqipërisë në Mesdhe. Ndër të tjera, Rama theksoi se kjo marrëveshje është dhe në dobi të nxënësve të shkollës industriale në Vlorë, të cilët do të kenë mundësi të marrin pjesë në një rrugë të informimi, do të shoqërohen nga profesionistët e Fincantierit dhe do të arsimohen në qytetin e tyre të lindjes, njësoj si të ishin në Itali. Kjo marrëveshje është një lajm shumë i mirë për të rinjt, për vajzat e djemtë të shkollës industriale të Vlorës, të cilët do të jenë të parët, të cilët do të kontaktohen dhe do të ftohen për të marrë pjesë në një rrugtim formimi të përshtatur për të qenë nesër dhe jo në një të ardhme të largët, por në një të ardhme shumë të afërt. Pjesëmarrës të kësaj shoqërie të re ekselence në territorin e tyre, pra në qytetin e tyre të lindjes. Dhe ata sigurisht do të jenë të shoqëruar në rrugën e tyre të formimit nga profesionistët e Fincantierit dhe do të formohen dhe do të arsimohen si në Itali, pikërisht aty ku Fincantieri ka dhe shpirtin e saj, bazën e saj, por edhe në Shqipëri, në Pashaliman, ku ky shpirti i dytë, themi, do të marrë jetë së shpejti. Sipas kryeministrit, marrëveshja hap një fazë të re bashkëpunimi ekonomik dhe industrial, ku Shqipëria jo vetëm do të përfitojë nga teknologjia dhe eksperjenca e partnerëve ndërkombëtar, por dhe do të kontribuojë në prodhimin dhe eksportimin e mjeteve detare, duke forcuar rolin e saj në rajon.